Djali saj feston ditlindjen. Bora Zemani e uron nga spitali. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. 12 dhjetori shënon një ditë speciale për Bora Zemanin, pasi i biri festoi ditëlindjen. Mirë po ata nuk mundën ta festonin bashkë, për shkak se moderatorja ndodhej i shtruar në spital. Këtë 7 vjetor, që duhet të qëndroj larg të birit, Bora ka publikuar disa kujtime në Instagram. Ajo thotë se festën do ta shtym për pak, teksa shton se Arbori, si një djalë i rritur, e kupton arsyen e këtij vendimi. Një pikë nga kujtimet tona, je gjithçka për mua, dashuri. Mami uron që dhe në 100 vite të ardhshme të jesh një djalë i dashur, i mençur e që përcjell vetëm energji pozitive tek njerëzit që të kanë afër. Për shembull, të dua edhe kur na prishën planet e festës dhe ti si një djalë i rritur kupton çdo gjë. Do e shtym vetëm pak fare, shkroi ajo.